Transmeton Buhariu dhe Muslimi prej Ebu Musa el-Eshariut për shkakun se pse është emërtua po është quajtur kjo luftë Dhatur Riqa. Dhatur Riqa do më thonë lufta e leckave. Ju e keni parasysh duke u bazu në mësimin e kaluar kur kemi folë për luftën Dhatur Riqa, e kina parasysh atë se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam edhe sahabët sa mundime kanë përjetu vetëm e vetëm që ta përcjellin dhe ta komunikojnë mesajin e Allahu xhaleshanuhu, dhe për këtë ata kanë bërë çmos dhe asnjëherë nuk janë dorzu pa marrë parasysh çfarë probleme apo me çfarë probleme janë ballafaqu gjatë punës dhe mundit të tyne. Në këtë luftë e përmendëm se ata përmendoni aq nuk kishin mundësi sa që edhe nuk kishin mjete hipje me çka të udhëtonin deri atje ku duhet shkojnë. Edhe kështu që u detyruan që të ndrohen 60 vet me një deve. Para mendoni. Pra pejgamberi sallallahu alejhi wasallam kur i numëronte ushtarët dhe i numëronte devet, sa deve ka, e shifte se, më thonë, mungese e madhe është e deveve për hipje, edhe detirohi që ti caktonte 6-7 vetë me një deve, jo më njëherë të hipin kuptohet, por me ndrim. Me ndrim. Ju e keni parasysh edhe atë se tereni i Arabis është e shumë tereni vështirë. Para mendoni ata gjatë ecjes së tyre në atë teren, këmbët e tyre kanë bërë fërkim me gurës, me rasa, me zalë, vapa e madhe, edhe si pasoj e kësaj ishte edhe ajo që këmbët e tyre u anshin edhe thojt e tyne do në thënë bishin. Normal sahabët detiroheshin që ata t'i mbështjellnin këmbët e tyne me lecka edhe prandaj u quajt edhe lufta e leckave. T'i mbronin sa do kudo nga tereni i vështirë do thënë që ishte atëj. Ata gjithë këto mundime i përbalun që vetëm e vetëm fjale Allahu Zëleshanu të ngërdhni, edhe as që mendonin ata që të dorzohen apo do thënë të jenë të luhatshëm, asesi. Pse? Sa e ata e dinin se me këtë punë ata e kryin një obligim të cilin Allahu Xhaleshanuhu i ka ngarku me të, ajo është përgjegjësia e davetit që të përcillet daveti në gjeneratën tjetër. Prandaj, ndoshta u kujtohet edhe atë që e përmendëm se si Ebu Musa el-Eshariu nga devotshmëria e tij dhe nga modestia e tij, edhe pse pasi që e tregoi se çka u kishte ndodhur në këtë luftë, domethënë se ishin detyruar që ti mbështjellnin këmbët e tyre me lecka sepse thonë u kishin rra këmbët, domethënë krejt u ishin ajt edhe nuk mundin të esnin. Ai edhe pse e tregoi këtë, pasi që e tregoj, dhe më thanë, nuk e pa atë rrugës dhe sikur u bë pishman sepse e tregoj këtë gjo, por normal ai qëllimi i ti ishte që ta tregoje
dhe thënë, atë mesajin të cilin muslimant duhet të marën si muslimant asaj kohës, por edhe muslimant e më vashëm edhe ne, edhe deri ditën e gjykimit, ajo është e se muslimani për hirë të Allahu Xhaleshanu, për hirë të rrugës Allahu Xhaleshanu duhet bëje çmos dhe asesi të dorëzohet para vështërsive, kur ai është duke u përpjek që të ngrene fjallë në Allahu Xhaleshanu lartë. Pre asaj se Ebu Musa al-Ash'ariu, ta shumë se një tregoja dhe një herë ato, normal i kina tregu, në thënë mësimin e kalum, pre asaj se Ebu Musa al-Ash'ariu, pasi që e tregoj këtë rast, sepse u qujtë dhatur rika, në thënë lufta e leckave, tha, si kur mos e kësha të regu, pre kësaj që ka kuptojmë? Pre kësaj kuptojmë si shtot Imam an-Nawawi, se mustahab është për muslimanin që punët e mira ai të mos i tregoje para të tjerëve, përveç nëse e ka për qëllim që ta tregoje ndonjë hukëm, do më thënë ndonjë dispozit të shëriatit, apo nëse e ka për qëllim që të tjerët të marin shembul, edhe të jenë shembul, do më thënë të kenë shembul për në rrugë të Allahu Xhaleshanu u atë person apo atë rast. Për ndryshe, nëse u i ka për qëllim këto gjëra, atër nuk është mirë që ta tregojsh. Bie fjala, ke shku në rrugë të Allahu Xhaleshanu diku, edhe nuk ke për qëllim që tu japësh shembull të tjerëve, që edhe ata të bëhen si ti, apo nuk duhesh tregojsh ndonjë dispozit të islamit, se ke këtë për qëllim, po vetëm që të tregojsh mundimet tua që i ke përjetu, kjo nuk është mirë. Apo për çdo kontribut që e ke dhënë për islam, nuk është mirë ta tregojsh para të tjerëve mundimet tua që i ke dhënë në rrugë të Allahu Xhaleshanu. Pra Imam Nevevi e thot këtë duke u bazuar në fjalën e Ebu Musa al-Ash'ariut.